E mbështet këta aktivitet në favor të liçenit Shkodër, se cili është njëkohësisht një nga resurset më të bukura që Shkodra ka. Po promovojmë me të vërtet një vlerë për cilën duhet të tregojmë vazhdimisht interesin, kujdesin që të zhvillohet në një mënyrë të tillë, që të promovojmë edhe vlerët e kësaj zone, të ruajmë ambientin dhe njëkohësisht ta zhvillojmë në mënyrë të tillë që çdo ditë më tepër kjo zonë të paraqesë një zhvillim të qëndrueshëm dhe këtu mund të përbani investimin në sektorin e sistemit të ujërave të zeza, një investim mjaft strategjik dhe i rëndësishëm është edhe segmenti rrugës nga ura e Bunës deri në Shirok. Nisur nga vlerat e gjithanshme të liçenit të Shkodrës, nga projektet e ndryshme dhe nga marrëveshjet e bashkëpunimit me ministrinë përkatëse, është vendosur që e shtuna e 3 e qershorit të shpallet si dita e liçenit të Shkodrës. Por në 2016-ën, duket se një ngjarje e tillë rëndësishme për qytetin e Shkodrës është harruar me apo pa qëllim. Çdo vit, një ngjarje e tillë u kthye në traditë për një qytet që e ka të lidhur ngushtë simbolikën e ekzistencës së tij me këtë perlë të natyrës që për vite me radhë, pas hyrjes së demokracisë, është lënë në mëshirë të fatit, shpeshherë i përdorur për projekte miliona eurosh, e shpeshherë edhe abuzuar me atë peizazh dhe mrekulli që Shkodra e ka. Megjithatë, këtë vit ky ekosistem ujor nuk feston një ditë të tijën, nuk kujtohet të paktën një ditë të vetme, nga ata që e kanë për detyrë që të kujdesen dhe të mbrojnë një pasuri të gjithëve.